questo è il problema. Nëse presidenti dëshiron të thot në një gjë tashti, përpara se të vazhdojmë me komitetin ekzekutiv, është i lutur. Përshëndetje, zoti kryetar, të nderuar anëtarë të asamblesë, jam vërtet i emocionuar, por në të njëjtën kohë edhe i obliguar për këtë vot besim të sotmit nga ana juaj. Pa dyshim që se cili nga ju përveç votës e ka dhe një vërejtje për mua, por jo vetëm ju, edhe ato që nuk janë në këtë salë, sportistë, trajnerë, tifozë. Dhe ju garantoj që gjitha këto vërejtje, cilat edhe i kam dëgjuar dhe do vazhdoj të dëgjoj, do t'i respektoj, do t'i mbaj shënim dhe do të mundohem t'i korrigjoj gjatë gjithë të pak të këti katërvjeçari të drejtimit të Federatës Shqiptare të Futbollit. Në të njëjtën kohë kam dëgjuar dhe vazhdoj të dëgjoj balt, shpifje, ofendime. Ju siguroj që do t'i shmang nga to ashtu si vetë lejo me sportivitet. Sot është një ditë e mbarë dhe unë dëshiroj pas një periudhe të vështirë, pas një fushate që ju e keni ndjekur, unë dëshiroj t'i lejmë pas ato që kemi kaluar gjatë këtyre dy muajve. Dëshiroj që bashkë me ju, bashkë me ato që nuk janë në këtë sallë, bashkë me gjithë aktorët dhe faktorët e vendit të kontribuojmë të derdhim gjithë energjitë tona pozitive për zhvillimin e futbollit, për zhvillimin e lojës tonë të dashur dhe për mirë organizimin, mirë qeverisjen e institucionit tonë qendror, Federatës Shqiptare të Futbollit, për të cilën gjithë ju keni hedhur nga një gur për ndërtimin e saj, jo vetëm ju, por edhe breza para nesh. Edhe një, ju falenderoj për urësisht gjithë cilin nga ju për mbështetjen dhe ju garantoj që do tjetë në shërbimin të uaj gjatë 4 viteve tashme. Faleminderit.